Sabes, eu traguei assim a chortina aí mesmo. Esse é um sapo de jungla, mas seja é de Ducat. É da Filimist, uma Life Tour. Kam këtë larsin këtu të Estee Lauder i cili po mbaron. Tani, si që një fëtyrë, do të ampaj dheri sa të thahe, të përfithi me lukura dhe pas edhe të shpere. Tani, duke qenë se lava pak e dhëmbë, sa të më përthaj lukura, sa të më përthaj kremi në fëtyrë, do të shplajmë fëtyrën. Pasi shplajmë, normalisht do të thahe. Tani kemi tonikun që do të aplikojmë në fëtyrë. Kalojmë për një minutë. Pas tonikun do të vendosë vitaminën C nga Esano. Vitamina C po më mbaron në fakt. Gjitha këto produkte që po vendos, përveç kremit e diellit, që nuk e kam marrë akoma, mund t'i shihni tek një faqe në Instagram, ku është një vajzë që t'i shpjegon të gjitha, mund t'i tregosh problemin që kemi me lëkurën dhe të rekomendon produktet e saj. Këto janë produkte që mund t'u bëjë shkruaj poshtë, këto janë produkte që vijnë nga Australia, janë natyrale, pa kimikate, edhe çmimi është i përballueshëm. Dhe të thënë që mimi është mjaftë i mirë. Këte vura tani do bëm gati shpejt e shpejt për dhe i kur dhe do bëm edhe kremin e diellit. Si lepër. Kremi i diellit është ky. Edhe unë sa të aplikova, nuk është shumë efektiv për mua në fakt, sepse nuk është më ka dhënë shumë efekt në fëtyrë, ma ndje më shumë më irriton se sa ma rregullon fëtyrën, një ku që ka dhe një flokë i pabindur, i ngritur lartë, s'ka problem. Dukë si s'ka flokë të i doanë. Edhe, do me thëmë përgjithë se si pak në lojë fëtyrës, në shtë nuk është e përstashëm për fëtyrën time, për që unë do flasë dhe një me vajzën të faqen dhe mund të bërë një krem tjetër djeli. Po, për që të bërë dhe bakë të tunë. Luem pak të vetë lojnë që vetë unë time të padukshme. Këtë dihua jam unë njëri vetëm në rëzullin të kësoj që ka një vetë të padukshme.